Turqia ka programin e saj për rikthimin e perandorisë neo-otomane. Këtë nuk e fshej, këtë e kanë botuar edhe në libra, në thellësinë strategjike që ka për Davutoglu. Ilir Kosovës për ta uruar shkoi vetë themelusi i saj Davutoglu. Pa diskutim. Dhe ata punojnë për një projekt, bravo i qoftë, ata kanë mundësinë e tyre, por ata e thonë hapur që neve me influencat dhe traditat që kemi në Bosnjë-Hercegovinë, Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni janë pjesë e influencës tonë ballkanike. Dhe pikërisht në këtë duke përkrahur këtë ide, ata në të katër akset e tyre, siç e parashikon strategjia, duhen përkrahur dhe të krijojnë atë të ashtu quajtur perandoria otomane e re. Në këtë pikpamje, neve duhet të shikojmë interesat tona, jo se diplomatikisht ose afërsisht që mund të na krijojnë midis dy kombeve, por them politikisht, neve nuk duhet të japim mesazhe të gabuara. Së treti, influenca e Turqisë nëpërmjet investimeve. Përbën një rrezik sepse investimet strategjike nuk mund të jepen vetëm një shteti, por më tepër që ajo po krijon një klim të tillë ballkanike duke krijuar shoqata të ndryshme pro-turke deri në parti politike. Dhe këtë bën duke i subvencionuar direkt për shtrirjen e influencës së saj. Keni fjalën në Maqedoni? Po, në Maqedoni tani kanë filluar të shtrirjen edhe vende të tjera të Ballkanit. Dhe mos e quajnë çudi për të shtrirë edhe në Shqipëri. Tjetër problem. Problemi tjetër është ne shikojmë influencën direkte të Turqisë që është gjithmonë në rritje. Pavarësisht pretendimeve tona se jemi një hap pranë Bashkimit Evropian, Turqia këtë hap e ka bërë 15-20 vjet përpara. Kjo nuk do të thotë asnjë gjë nëse ne nuk kemi atë qartësinë për të përcaktuar se kush janë interesat tona në momentin e saktuar. Ne nuk mund të presim edhe 100 vjet që Erdogani ose djali i tij, Sultani i vogël, mund të bëjnë të ndryshojnë regjimin. Kështu ka qenë historia e Evropës, po të ishim me këtë ide, atëherë do të prisnim që marrëdhëniet të krijoheshin me ata njerëz që janë favorit. Duhet kemi parasysh çështjen e sistemit. Në sistem mund të presin, jashtë sistemit jo. Dhe së fundi për ta mbyllur këtë, shtrirja e investimeve turke në Shqipëri sigurisht ngre alarmin sepse ne kemi parë, siç e thash, edhe disa nënshtrime vasalitetit të politikës jashtme shqiptare, dhe këtu dua të përmend për shembull votën në 2015 për ngritjen e flamurit të Palestinës në OKB, kur gjithë BE-ja, duke filluar nga Britania e Madhe, Gjermania, gjithë fuqitë më të mëdha të Europës ishin kundër, për arsye sepse kompromentoheshin të gjitha bisedimet dhe ardhmja e planit të paqes në lindjen e mesme. Megjithse propaganda e Ministrisë jashtme e quan që gjithmonë ne jemi të prirur nga BE-ja, ja ku është një rast një influence direkte të kërkuar nga Turqia. Së dyti, kemi që influenca turke po na kompromenton dhe disa marrëdhënie të konsoliduara dhe jetike për Shqipërinë. Si janë marrëdhënie votën e fundit. Votën e fundit. OKB. Gjithë mbushja është më tepër demagogji se sa është një e vërtet. Sepse vetë në atë votim, vetë në atë rezolut, që nuk është një rezolut e zakonshme asamblesë përgjithshme, po është një sesion special, ne kemi, nuk duat futem në ofi okay, të caj, por ka pasur luhake, në intereson vetëm si fakt që ka pasur, është shumë, do me thënë, neve shikojnë, në intereson shumë procedura, së treti, së si shkuam të. Fakti tretë, kemi patur lëvizje, si e tha, Zoti Shehu, për shumull, në luftën kundër gulenizmit, do me thënë, kemi bërë, kemi prodhuar dokument zyrtar të Ministrisë së Arcimit, për të bërë ato kufizimet për të bërë të përqyshëm nga pala turke. Nuk e ka bërë asnjë vend tjetër.